Jemi rikthyer në studio me shtemi të dashur, jemi në pjesën e fundit të emisionit të pasdites Dita me ne. Ju kujtojmë që jemi direkt edhe në rrjetet tona sociale, në Facebook DTV dhe në YouTube DTV Official. Pas diskutimeve që i patëm në studio në pjesën e parë të emisionit, pas pyetjeve me qytetarët, tash më është rradha edhe për një bisedë të dytë. Unë kam shumë kënaqësi që sot e kam, fakti kam dy, sepse kemi para pa që të kemi një, por tash më janë dy. Janë dy vëllezërit Hasani, Redoni dhe Akili. Redoni është vetëm 9 vjeçar dhe Akili sa vjet i ke? Është 5 vjeçar. E veçanta e tyre është që këta këndojnë me çifteli. Do më thonë janë shumë të rinë mosh edhe këndojnë me çifteli. Redon, për shëndetje, mirë se ke ardhë. Për shëndetje, mirë se u gjitha. Faleminderit që sot je këto. Faleminderit edhe juve për ftesën. Akel, për shëndetje. Shëndetje. Ti je ardhë që është në studio me vllaun, apo? Po. Edhe se ke pas njët me po intervist. Mirë se keni ardhë bashkë. Redon, fillimisht të më tregon që të ka pëlqyer çiftelia, se për ju shoh dyve jeni shumë të vogël edhe jeni me çifteli, këndoni shumë bukur me çifteli. Mua ka pëlqyer çiftelia për atë arsye sepse Bobi dhe Hoxhi kanë kënduar me çifteli, edhe unë kam pasur me këndu. Do më thani edhe babi jot edhe Hoxha jot këndon me çifteli. Kur më lidhen babi Hoxha, kit familjar të aty në Oda, i edhe ti? Po. A këndojnë? Okej, ta është e Akel, ty qështë ka, pëse të pëlqenë qiftelia? Pëse ke po vlaun, a ke po babin? E, kom po babin. Babin, okej, Akelin s'kena me mundu shumë, vëse Akeli ka me nakëndu edhe ka me lujt me qifteli, por e dojnë më të regon pak cilin klasi e tash? Në klasën e katërt. Të katërtën, një në shkolla, po? Ku shka në shkollë? A dhe në zakë që jubi. Do më dojnë një i vushtres? Një vushtres. Shumë mirë. Okej, edhe kur ke fillu, kush ta ka blej qiftelin mas pari? Ma ka blej Hoxhi. Hoxhi ta ka blej qiftelin, edhe Akilit ja ka blej Hoxhi pësaj, apo? Po. Të dyve. Ta është kur buni ju dy bashk dhe Akilit dhe Redoni me qifteli, a këndoni shumë shpesh të shpia? Po. E në shkollë, a këndoni? Po, në shkollë kam këndu për 17-in. Për ditën e pavarësisë. Po, qësh ke kalu? Kam kalu shumë bukur. Qfar këngi ke këndu? Këngën Adem Jashajt. Këngë në Adem Jasharit. Okej, okay, edhe këto këngë kur i mësani, a i ndëgjoni në YouTube, a që është i mësani? Po edhe i mësojmë në YouTube, po edhe i ndëgjojmë papi në Lajgjë në tuk i këndu. Mhm, okej, okay, babi Lajgjë këndojnë vështë të shpia, këndojnë edhe kështu bojnë këngë? Po. Dhe me thënë këndojnë. Okej, okay, e ty për shambull, përveç folklorit atë pëlqen, a i muzikë tjetër, a ngën diçka tjetër? Po, edhe muzika tjera. Qa ngën ma shumë? Ngën për shambull, kësë muzika që janë të këngëtarëve të rrisë, për shembull rap që këndojnë. Edhe rap? Edhe rap. Djali me qifteli edhe rap këndojnë. Po, a ke provu nëherë me buna i rap me qifteli? Jo. Asë nëherë. Okej. Okay. A ke latë pëlqenë ty nëj muzikë tjetër? Po. Qa të pëlqenë ma shumë? Edhe këti i pëlqenë dhe ti. Akilin e kena si zotnime, ne, i të kështu që nuk për ngucëm hetë, shumë bukur, po duk një dëtë. Më të regon pak, a e të kujtu cila u kon konga e parë që e ke këndu me qifteli? E po më kujtut. Së të kujtuar? Po po më kujtut. Cila u kon? Ka qenë që aja konga dhe mjë shortë, e cëllë në kam këndu allë në shkullë për ditë të pavërëcës. E ke mësu me babin, apo? Po. E ti bashkë me babin, për shambull, a bojni në herë bashkë me këndu? Po. Edhe, kush këndon ma mirë? Varet, okej. Që sa ku e ki qifteli? Te 7 vjeç. 7 vjeç. A tu ka thyu na herë, a tu ka prish ose diçka? Jo. E ke rujt mirë? Kom rujt mirë. Qysh për shembull, ana spjegon pak qysh është qiftelia, çka ka kotela, qysh duhet me... Qiftelia duhet me pos dy tela, po mirë, po gjithashtu ka qiftelia më të mëdha, të cilat i kanë ka 3-4-5 tela i kanë. Mhm. Do të thënë. Varet tani çfarë lloji është. Te e ki këtë lojnë me dy tela, po? Po, me dy tela. Edhe a kile e ka njëjta, po? Së është me malat miro, po po ka, ki qifteli me gjësë mnuta dhe ki pa gjësë mnuta. Ki është pa gjësë mnuta, është me krejt mnuta të pluta, kurse ki është me gjësë mnuta dhe është pak ma fështir miro. Pak ma fështir kjo. Okej, okay. Qiftelina Akilit besoj që ki malet, apo i ke mësu malet? Po, me, malet. Me pishni që të lija pa gjësë mnuta i mësu miro, po tani tu ka lukua, kam fillu dhe këtyne me gjithë mnuta. A kjellë ti thaj që pri moshës 7 vjeqare e kam qiftelin, ta është nështë apë i bjen që 2 vjetë, që shtu di qka, po? Që 2 vjetë, po. Edhe, që më rëna që ty në 2 vjetë, vatë, karo me shku më rëna i dasëm nështë ta me familjartë edhe të kanë thonë, hajtë redojnë
apo na kënë një këngë me qifteli? Jo, në për dorë s'ma ja, ama në për emision edhe në për shtepit kulturës kam qenë. Ke qenë. Edhe mësusja tash kur për denë që ti e një djali talentum, muzikë, që ka për të tëtë, apo të përkron? Po, për më përkron. Edhe shumë të shumë që? Mësusja më ka thirë në shtepit kulturës, kur ka qenë edhe arkatori klasës për me recitu vjeshen, edhe mu më ka thirë mësusja se ka pas qef edhe në të shtepit kulturës të këndu. Edhe ti tani, që shë jendja, jendi i lumë tërë? Po. Atë në të gjënë edhe mami, a i këndon të shpia kur je me mami, ndoshta mami të pastru të i bo punë. Po. Edhe a i pëlqen mami të kjo muzika, po? Po, i pëlqen. Dhe me thonë, krejt shpia në të gjojnë qifteli. Po, në rap. Në kështën vetëm në të gjojnë vetëm qifteli, po e pëlqenë muzikën folklorike. Edhe ti ta shte, veç ja keni si kino në vjetë, je ndoshta rrugës, donë me vazhdu me muzikën folklorike, a me ndru? Kam qef edhe me vazhdu me muzikën folklorike, po tani qësh bjen muzika kërës. Okej, Akil ja është në shkollë, dhe në shkollë Akil, para shkollë orë dëse? Para shkollë orë, po. Edhe Akil, qësh po kalën në shkollë? Mirë. Mirë. Okej, a këndonë të shkolla me qiftelite? Jo, ti si ka rëmë. Vishë të shpia, po? Vishë të shpia. Mirë shumë. A pëllani ju dy najherë? A bë nërvëz? Kësh kënë e bë nërvëz, ma shumë? Ma shumë bënë këj mua, ma... Kësh është ma ishtirë? Ma ishtirë është kë. Pse? Po duke që është ma ishtirë. Ma serios, ma ishtirë. Pse? Për shka, ati prik fletorët, ati merë lapsat? Jo, po është të jetë, fa tje këj lapsi jemë, se kemë lapsat të njejtë, është të jetë këj jemi, është të jemi. Po, edhe ti si ma i madhi, pese që jalë shën rrugën edhe jale lopsin tonë, të menu që Akilio lopsi vetë. A më tregëm pak motra, a kene? Ju. Veq ju dy vëzë. Vesë të vlozë një. Dëmë tonë ti i ma i madhi. Edhe ta shti që po i ma i madhi, apo do këtë që dosh me mbrojt pak Akilin të shkolla edhe me tonë që mës ma ngus një vlonë, se unë jam këto. Po. Mirë shumë, a keni menu në herë bashkë me orën me na i kongë ose diçka? Po, kemë. Bashkë ju Po, kemi mëndu. A keni provu në e herë kështu bashkë të të kodrëtit me këndu? Po, kemi provu. Okej. Hajtë, apo, a kemë masi e këto? Apo në aboni instrumental me qifteli bashkë? Po, nëse i volës, oke. Diqka, okej. Po, prisim. Êshtë veç 5 vjeqarë edhe ka në gjakë qiftelin. Po, e prisim Akilin. A je gati? Po. Hajtë. Bravo, kushta ka mësu këto? Ogji. Ogji. Ogji për ka mësu edhe mua edhe këti. Okej, do me thonë, ju me Ogji në qenë keni shumë të lift. Edhe me babin shumë. Ogji, a ju ka marrë shumë ku me mësu këtë pjesë? I jusë në ka marrë edhe shumë ku. Qështë duhet me mësu për shambull, Redona? Po më tregëm pak, hajtë që kure merë qiftelin edhe dikush që është për shambull qone që nuk di kur gjë. Qa duhet me bo fillen? Po maspari ti, duhet me shiku maspari volët, ata qysh me gjista që shpia prej këndutat qiftelis, edhe duhet me mirotani me ndërës. Do me tani që të qka është me sy, duhet është me ble me sy i bjenë, apo? Hajtë për shambull ti qa ke mësu në fillen? Të ngaj? Në fillim edhe une volja e por ka qenë kjo, ama konga e por ka qenë një tjetër. Një tjetër. Oke, a keni me këndu ju dë bashk, a qështë e keni planifiku? E kena planifiku me këndu bashk. Oke, hajtë për ju në dëgjaj. Malum te kujto
Bravo, pa pik emocioni Akili tu këndu kongë edhe sytë mësë me t'il shua. Akil, që shke kalu? Vetë shë mirë. Okej, okay, a ke mona herë Akili në shkollë, kur Akili su konë në shkollë për shambëll, vishë me pa që shë është? A të ka ndodhë me marë? Jo, së më ka ndodhë. Okej, okay. A ju pëlqenë futbolë? Po, në pëlqenë. Cëli sport ju pëlqenë shumë? Mu mas shumë të sport më pëlqenë futbolin. Futbolin, edhe shikon futbolin, apo? Akil, qka të pëlqen ty? Me bo, me lujt? Me qka të pëlqen me lujt? E, mu futbolin. Të pëlqen shumë, a? Okej. Okay. A keme, a kur të rritë, shka ki qef me u bo? Po jes. Qysh? Po jes. Polic. Polic, pse? Pse a të pëlqen polic me kënd të pëlqen shumë, a? Po. Okej, okay, edhe a keme këndu kur të rritësh? Po. Shumë mirë. Okej. Okay. A të pëlqen shumë qifteli, aty a erun? Po. A erun qifteli mirë në tonë? Po. Ok, mirë shumë. A i ke këndu redën këtë këngë për ditën e pavarësisë a një tjetër? Një një tjetër. Ok, e që shkallove adit? Mirë. Që shke programi? Programi ka qenë shumë i bukur, ku aty kam ka jëmë kënatë shumë. Mm-hmm. Ok, a përdor Facebook, Instagram e kështë këto? Jo, vetëm Snapchat. Vetë Snapchat, o, oh, vetë Snapchat, pse? Sepse më pëlqen. Të pëlqen Snapchat-i, okej, okay, mirë shumë, do me thonë, ti e që shë përdore Snapchat-in për shambull, a posta një fotografi ju atë, a i tërgoj një foto dikujna? Po, i tërgoj agjav, ku atë kam edhe shupëmi. Okej, okay, do me thonë, ti ku ke shumë i lidhë me agjallarët e tu, sa agjallarë i keni? I kam, pa i s'pëdi se kam shumë tash. Për mashallah. Okej, okay, po a këndojnë krejt me qifteli? Pa i do, pa do jo. Ani de, veç me rëndësi kur të më lidhë, ne krejt i keni ka një qifteli në shpe. Jo, të gjithë, ja. Po, veç shumica, po? Shumica, po. Okej, okay, Redon. Për fund, apë nga këndon edhe ku angën që e ke këndu për pavarësi? Po. Okej. Okay. Dole vitin tale
Faleminderit shumë, edhe regjia e di që është kënaqë me këto këngë. Faleminderit edhe juve që jeni këngë sot në studio, ju uroj suksese. Faleminderit, mos por juve për ftesën. Faleminderit shumë. Edhe një pyetje në fund, a keni plisa të bardhë ju? Po kemi në fshat. Në fshat, super, do me thonë, me plisë me qiftelin, s'ka ma mirë sërinia, mos me i haru tradita tona. Edhe faleminderit shumë edhe një redon, a keni faleminderit që e këngë në studio? Faleminderit të redon shumë dhe një arturë shëndetë dhe suksese. Faleminderit. Mishte mi të dashur, si që pat, kjo pjesa e fundit ishte shumë e lezeqme në fakt, bashkë me vlezërit Hasani, ishim Redoni edhe Akili, të cilët janë shumë tri në mosh. Redoni është vetëm 9 vjeqë edhe Akili është vetëm 5 vjeqë dhe që të dy e kam pasion qiftelin të trashëguar nga babaj i tyre edhe nga agjallarit e tyre. Kështu që... ku ka ma mirë se sa vlezërit në tardëmën të nabin edhe një projekt muzikor sa i përket pjesës së folklorit. Ka që kishin përgatitur për sot, du një falendroj që ishit me neve, vetëm pas pak i kene emisionin Infodem e Fleurat Saliut, por para se ta përmbyll kritësisht emisionin, duha të bëjt disa falendrime. Duke filluar nga mobileria Solos, që është sponsori emisionit ton, nga Berisha Group, nga Aidini Shpedicion dhe Logistiksi, dhe nga On Fashion, që është përkujdesur sot përveshjen time e që ndodhe tek Bulevardi Bill Clinton. Faleminderit që ishit me neve, bashkë do të qemi përsëri nesër nga ora 16:00.